Gazetari Euronews Albania Ervin Koçi po ndjek nga afër seancën parlamentare, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me të. Ervin, përshëndetje, cilat kanë qenë deklaratat e ministrit Lesha i lidhur me situatën e kriminalitetit në vend? Po, Bruna, përshëndetje. Ministri Lesha ishte thirrur sot në plenarcë nga deputetët e opozitës ku raportoi me gjendjen e kriminalitetit në vend. Sipas një nga pikat e raportimit ishte lufta kundër drogës dhe kanabisit në veçantë, ku theksoi se për vitin 2019 ka pas 600% më pak kanabis se sa një vit më përpara, pra për vitin 2018. Sipas ministrit Brendshëm, kjo është reflektuar edhe çmimin për kilogram të lëndës narkotike, cila sipas tij ka vajtur në rreth 800 euro kilogrami, gjë e cila sipas tij dëshmon edhe vështirësitë që është bërë për tregtimin e lëndës narkotike në vend. Ndërkaj që Ervin, qeveria ka gati një nismë të re për të luftuar kriminalitetin në vend. Ku synon, ku konsiston kjo nismë e re? Po, Bruna, është një paket ligjore e cila mbështet aktin normativ qeverisë për të luftuar krimin organizuar ose që ka etiketuar kryeministri si paketa anti-KCK. Si një ndër ligjet është ndryshimi i ligjit për policinë e shtetit, i cili autorizon drejtoritë vendore ose të përgjithshme të policisë së shtetit që të kryejë përgjime ndaj subjekteve që mund të jenë nën hetim policor, pra një masë e re hetimi e cila është parashikuar në këtë ligj. Bëhet fjalë për përgjime ambientale, audio ose video, po jo përgjime telefonike. Për përgjime telefonike në ligj është sankcionuar që do bëhen vetëm me autorizim të prokurorit, siç është ligji në fuqi aktualisht. Ndërkaj, çfarë parashikoj tjetër në seancën e sotme plenare? Në seancën sot me plenare janë parashikuar edhe dy nismat të propozuar nga deputetët e Partisë Socialiste, të cilat synojnë të ndryshojnë metodologjinë e betimit të anëtarëve të rinj të sistemit drejtësisë, konkretisht gjyqtarëve gjykatës kushtetuese, gjyqtarëve gjykatës të lartë të tjerë, të cilat në rast se nuk do thirrën për betim nga presidenti, ato mund ta bëjnë betimin me shkrim. Po, faleminderit Ervin për raportimin e drejtë për drejtë nga parlamenti.